6 është numri i fëmijëve të prekur nga fruthi në Durrës, ku për një javë është vendosur dhe izolimi i tyre. Burime nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor bëjnë me dije se të 6 fëmijët e infektuar nuk janë vaksinuar me vaksinën e fruthit dhe rubeolës. Gjendja e tyre është ndjekur që në fillim nga mjekët pediatër, dërsa epidemiologët kanë vijuar procedurat përkatëse për hetimin e rasteve. Aktualisht flasim për një numër prej 6 rastesh në Durrës, të cilat janë të konfirmuar me Institutin e Shëndetit Publik. Sigurisht ka një protokoll apo një procedurë për deri në konfirmimin e tyre. Ajo e cila për mua është me shumë interes të thuhet dhe duke e thënë dhe me zë shumë lart, është fakti që janë kontakte të ngushta familjare dhe janë të pavaksinuar. Gjë e cila konfirmon thirrjen që bëhet nga të gjitha strukturat shëndetësore për kryerjen e kësaj vaksine, e cila është në radhën e vaksinave me shumë prioritet për të kryer. Në fakt është pjesë e protokollit apo procedurës tonë që në momentin që rastet referohen si nga mjeku pediatër, mjeku i familjes, pranë strukturave spitalore, në momentin që suspektohet për një rast të tillë, fillon direkt hetimi epidemiologjik nga mjekët epidemiolog të njësisë vendore të kujdesit shëndetësor. Vendoset izolimi këtyre rasteve dhe njëkohësisht merret tamponi nazofarengal, njëkohësisht edhe kampioni gjaku dërgohet në IShP. Dhe ndiqen apo monitorohen si nga ekipet spitalore dhe deri në pritje të përgjigjes apo rezultatet nga Instituti i Shëndetit Publik, ne jemi në monitorim të vazhdueshëm të këtyre rasteve. Nga të dhënat nga këto raste, bëhet e ditur se 3 fëmijë janë në një familje, ndërsa 3 të tjerë janë kushurinë e tyre. Drejtues të kujdesit shëndetësor në Durrës kanë pohuar se është i vështirë bashkëpunimi me persona të caktuar që kanë marrë vendim për mos i vaksinuar fëmijët e tyre. Bëhet fjalë për persona praktikant të besimeve të ndryshme fetare, të cilët vendosin të mos kryejnë asnjë vaksinë nga ato që janë përcaktuar në protokollin shëndetësor të Ministrisë së Shëndetësisë për moshat 0 deri në 18 vjeç.